Strategjia për reforma në gjyqësor është përgatitur, por kush do e ndjek implementimin e së njëjtës, tani për tani qeveria nuk e zbulon. Në fillimin e këtij muaji, zëdhënësi i qeverisë paralajmëroi se një organ i ri do të ndjek implementimin e reformave, por e vetmja gjë që zbuloi është se në krye të këtij organi do të jetë kryeministri Zaev. Megjithatë, kemi qëndrime të ndryshme në lidhje me atë se si do të përmirësojnë këtë reforma gjyqësorin, i cili vitet me radhë u kritikuan në raportet e bashkisë ndërkombëtare. Ish kryetari i gjykatës supreme Dane Iliev vlerëson se një gjë e tillë nuk mund të ndodhë më. Siç thot ai, personat e njëjtë që e shkatëruan sistemin gjyqësor. Pres, por kjo nuk mund të ndodhë nëse i mbani të njëjtat njerëz të cilët duhet të reformojnë gjyqësorin. Kjo gjë vetvete ju nuk mund të ndodhë. Ndryshoni cilat ligje të doni. Nëse personat e njëjtë që e sollin gjyqësorin në këtë gjendje, persona që shkatruan domethënien autoritetin, qëndrueshmërinë dhe pavarësinë e gjyqësorit, i mbani edhe në Këshillin Gjyqësor, Gjykatën Supreme e tjerë, kjo gjë vetë nga vetvetja nuk mund të sjellë deri tek ndryshimet. Strategjia parashej që Prokuroria Publike Speciale funksionoi si njësi e veçantë në suazat e prokurorisë së rregullt, gjë që sipas Ilievit është shumë herët për të bërë. Por strategjia parashej edhe ndryshime ligjore me të cilat kërkohet transparencë më e madhe në punën e Këshillit Gjyqësor. Në pjesën e punës publike dhe qasshmërisë deri tek puna është e nevojshme rregullimi i procedurave të qarta për opinionin në punën e Këshillit Gjyqësor, nëpërmjet publikimit të gjitha vendimeve që i sjell Këshilli. Posaçërisht për emrim, avansim, vlerësim, përgjegjësi disiplinore, shkarkim të gjykatësve, shkresa nga seancat me listat e votimit, analiza, përfundime, raporte dhe kumtesa për të gjitha aktivitetet e këshillit në web portalin. Kryetari i tanishëm e Këshillit Gjyqësor Zoran Karaxhoski shpjegon se në rast se kandidati për kryetar të gjykatës nuk zgjidhet, atëherë ai ka të drejtë të ankohet në Gjykatën Supreme. Zakonut predviduva da se formira. Ligji parashet që të formohet këshilli veçantë i cili do të shqyrtojë vendimet tona nëse ekziston ankesë kundër tyre, gjatë zgjidhjes së gjykatësve dhe kryetarëve të gjykatave. Tani rregulloria është e tillë. Reformat në gjyqësor janë reforma thelpsore në planin qeveritar 369. Këta reforma i përgatit organi formuar nga Ministria e Drejtësisë, në të cilin ishin 20 ekspertë, por nga njëjtë u larguan. Gordan Kalajgjev, Mirjana Najqevska si dhe Urania Pirovska, e cila vjen nga Komiteti i Helsingut, me arsyetim se ky organ është formuar sa përsye faqe nga ana e qeverisë.